Mister Dashur, ja erdhi rada për sëri detektorit emisionit juaj. Këtë javë që po e lëm pas, të thëmë të vërtetën, e pata një temë të veçantë që u detektua, por edhe u bë publike shumë, kjo jashtëzakonisht deklarata të ashpra midis presidentes Osmani dhe krye parlamentarit Glauk Konjufca, por presidentja dërgoi edhe mesazhe drejt qeverisë për shkak të mos koordinimit që ishte bërë për çështjet e letrës në Këshillin Evropian. Por një temë e cila gjurmova këto dy ditët e fundit, e cila më doli kështu jashtëzakonisht shumë, temë për cilën shqiptarët e Kosovës e veçanërisht ish pjesëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës duhet ta kenë parasysh. Ju, miq të nderuar, po e shihni që Serbia vazhdimisht është duke arrestuar shqiptarë në kufi me te, qofshin me Kroaci, qofshin Kosovë, Serbi, qofshin Hungari, Serbi, qofshin Macedoni, Serbi. E kemi thënë para shumë kohësh dhe po e themi përsëri. Serbia dhe shërbimet e saja sekrete kanë bërë lista për të gjithë ish pjesëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe ato lista janë në të gjitha pikë kalimet kufitare në të gjitha shtetet që i përmendëm. Ju kemi thënë atëherë, po e ripohojmë. Ish pjesëtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe njerëz që kanë ndihmuar ushtrisë lirimtare të Kosovës janë në listat për arrestime në Serbi. Sipas disa dhënave të cilat jemi munduar të gjejmë përmes burimeve të ndryshme, si ndërkombëtare ashtu edhe tonat, por që besa edhe në Serbi, përmes njerëzve të cilët dëshirojnë të komunikojnë lidhur me këto çështje, e kemi një shifër dikun rreth 43.000 ish pjesëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës apo ndihmues të UÇK-s, të cilët Serbia i mban për arrestim. Pra, 43.000 apo 43.000 njerëz janë në listën e përpikëkalimeve kufitare. Dhe bile, sipas këtyre burimeve ndërkombëtare, na pohojnë se Serbia është duke përgatitur edhe dosje të ndryshme të cilat kanë të bëjnë që për këta njerëz të dërgojnë edhe në Interpol emrat dhe mbiemrat e tyre me qëllim që shtetet e treta t'u adresojnë këtyne. E patëm një arrestim hiç më larg se të premten, ku në kalimin kufitar me Serbin u arrestua një shqiptar të cilën Serbia po akuzon për kinse pjesëmarrje në kidnapim të disa serbëve në fshatin Llabjan drejt komunës së Gjilanit. Këto improvizime të ndryshme të cilat i bën Serbia janë vetëm pjesë e këti establishmenti politik dhe të sigurisë Serbis, të cilët me këto veprime dëshirojnë që atë që Kosova po bën në formë ligjore, kushtetuese, demokratike, duke arrestuar serbët të cilët kanë qenë pjesë e krimeve në Kosovë dhe ndaj cilëve po veprohet në gjykata të vendit tonë në formën më demokratike, në formën më të hapur edhe mediale, kjo të na kthej në këtë formë pa kurfar çështje që ka të bëj me të vërtetat e asaj, sepse këta kanë bërë lista. Lista për arrestime. 43.000 njerëz, ish pjesëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, ish kontribuës të UÇK-s, njerëz që kanë ndihmuar me logjistikë ushtrisë lirimtare të Kosovës, janë në listat e Serbisë, në listat e organeve të sigurisë, në listat e BIA-s, në listat e policisë së Serbisë. Ju e patë edhe vetë që kush doli të japë deklaratën lidhur me arrestimin e shqiptarit tonë të premten. Ministri i punëve të brendshme Ivica Dačić ishte ai i cili e bëri publike. Pra, këto janë të gjitha koordinime që ka të bëjë me organet e sigurisë së Serbisë dhe vetë politikës. Prandaj,
Një apel nga detektori, nga emisioni jon, si që kemi bërë dhe maheret. Nuk flasëm ne pa lidhje. Ne flasëm me argumente dhe ate që jo këmë thonë para 6 muaj që mos kaloni në për Sërbi sepse është problem akut ndaj njerëzve të cilët janë luftëtarë të lirisë e Kosovës. Mos harroni, Sërbia kur nuk ne afalë që ne së bashku malatët tonë kemi përzën nga shteti ynë. Dhe ata në çdo formë do të mundohen që këto çështje ti bëjnë që njerëzit të dergjën në për burgjët e saj. Ne kemi shqiptarë që jenë duke u dergjur në burgjët e Sërbisë. Kemi raste të shumëta të cilat kështu kanë vepruar dhe kanë ndaluar. Pra, kujdes, sepse rrugë ka boll në këtë botë. Nuk kemi nevojë të bijem rrugës së armikut, sepse aty nuk pritet asgjë e mirë dhe asgjë që ka të bëjë me të vërtetën. Duhet jemi koshient që informacionet i kemi të sakta dhe të dim me çfarë planesh dhe programesh po ballafaqohemi. Serbia, jo vetëm shqiptarët dhe ish pjesëtarët të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe ata që ishin logjistik të UÇK-s po i përndjek. Por, Serbia në këto lista të padëshiruarve, si shtojnë ata, ka futur edhe serb lojal shtetit Kosovës, i arrestojnë, i maltretojnë, kemi pasë rastet shumëta në për mediat cilët i keni pa. Pra, të jemi vigilent, mos të lejojmë që këtë çështje ta bëjmë përmes rrugëve të armikut. E them dhe e kemi thonë dhe do ta them, ka rrugë të mjaftueshme në përkrejt vendet e tjera, Kroaci, Maqedoni, Maldzi, e tjera që mos të kalojmë asaj, sepse problemi do të bëhet gjithë një e më i madhë. Bile veçanërisht tash, kur jemi në këtë fazën që ka të bëj me këto acarimet e deklaratave të ndryshme. Gjithashtu, dëshiroj që edhe institucioneve tona të apelojnë të njerëzit duke i ditur fare mirë, sepse organet e sigurisë Kosovës dhe besoj edhe institucionet politike e din fare mirë që Serbia ka përgatitur dhe ka bërë këto lista, prandaj duhet apel dhe vazhdueshëm edhe për mes ambasadave në Gjermanie, në Zvicere, në Amerike, ku do që shqiptarve mos t'i bjen rrugëve në për Serbi. Duhet institucionet e Republikës Kosovës ta bëjnë këtë. Shpresojmë dhe besojmë që të mbledhemi mend dhe mos sillemi si adoleshent, sepse kjo Serbi është Serbia e uritur për gjak shqiptare. Duhet kemi kujdes të jashtëzakonshëm. Sot janë 43.000 emra, por nesër mund bënë edhe shumë më shumë. Prandaj, miq të detektorit, ju keni kujdes. Këto mesazhe që po i dëgjoni, dërgoni deri te edhe të gjithë të juajit, kudo qofshin. Rrugëve të Serbisë mos të shkojmë. Rrugëve të Serbisë nuk bën askush që të shkojë sepse atje nuk i dihet kur. Veçanërisht për pjesëtarët e ushtrisë qytetërore të Kosovës. Miqtë dashur, kjo ishte ajo që ne dështëm të ndajmë me ju. Edhe pse përgatitëm një temë që ka të bëjë me çështjet e deklaratave, si thash në fillim, të presidentes Osmani në raport me Glau Konjufcën, kërë parlamentarin dhe qeverin, por kjo temë të cilën e thamë është shumë më akute. Prandaj, shifemi të dielën e ardhshme këtu në detektori. Pas i fatë.